respektuar dhe vetëm nga ky moment ju nuk do ta shqyrtoni dhe ta merrni përballë ankim. Për sa i përket thelbit, do thoja që është herë e tretë që dëgjoj të njëjtën kërkesë dhe me ndryshime të përkatëse, dy ndryshime vurare. Ndryshimi i parë vlora në lidhje me vendin e Pallatit të Kulturës në përdorim, pra shkelje ndryshme me shkeljet që janë në Berat dhe në Gjirokastër. Dhe dyta, falënderimi i patronazisë. Pra dy shkelje të reja u paraqiten për sa i përket vlorës. Do thoja që ne e kemi dëgjuar dhe opozitën për respekt do ta dëgjojmë, se normal për këtë jemi këtu, por besoj efektin publik, politik, këto kërkesa e kanë dhënë, mos i ham kohën kasit, me kërkesat të cilat nuk kanë asnjë vlerë ligjore, por ne duhet të ecim shpejt dhe duhet të rrëzohet kërkesa dhe të ecet me shpallin e rezultatit përfundimtar. Kërkoj mirë kuptimin e opozitës, që mbasi e kemi dëgjuar tre kërkesën, të paktën tani të tërhiqet nga kërkesat e tjera ankimore, se s'po thot asgjë të re, është herë e tretë dhe nuk po thot asnjë gjë të re në lidhje me shkeljet eventuale që mund të ndodhin në qendrën e votimit, por e përdor këtë tavolinë për debat publik politik. E ka këtë të drejtë, por kjo e drejtë e ka dhënë efektin, besoj, ligjor dhe publik, dhe kërkojmë kuptimin e tyre që kërkesat ankimore të tjera të tërheqin dhe ne të vazhdojmë shpallin e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Faleminderit. Faleminderit zoti Sali. Antarët e kasit s'kanë drejtën tani që të bëjnë një pyetje për kishe një seri. Zoti Saljani, ju jeni i lirë të rrini sa të doni, të dëgjoni sa të doni. Opozita mbase i ka kërkesa për çdo qark specifik dhe nëse këto kanë ndodhur çdo qark do i thot për çdo qark. Kjo që është drejtë e saj të parashtrojë të gjitha këto. Ne këtu jemi kur është diçka që nuk duhet dëgjuar, e kemi vendosur, ti e ke parë dhe herë tjera dhe ndaj te e bilës është vendosur masë që mos flasësh. Kështu që... Ta e me, në gjithmonë, e opozitës kur mos i pritë e fjallet. Dhe akor. Ta e me le vendosë, në më kuptoj të kejë sërë. Kështu që nuk, ju i jepni prapsime tuaja për ato që ka referon opozita. Faleminderit, zoti Braho. Në i pyetje për nga antarët të jetë kasit? Nuk ka. Atëherë, me qenë se nuk ka pyetje nga antarët e kasit, vazhdoj me në mbështetje të pikave 2 dhe 3 në 136 kodit zgjedhor me administrimin e provave dhe kërkesat eventuale nëse ka prova të reja. Fillimisht vazhdoj me subjektin ankues Partia Demokratike. Kërkojmë të administrohen dhe provat e reja që kërkojmë nga anaj KQZ-s ose KAS-it, po themi që të merren nga institucionet e tjera publike. Sa i përket provave që ne kemi paraqitur i nderuar dhe që kërkojmë të administrohen nga ana juaj, i keni të cituara në faqet 50-51 të kërkesës tonë ankimore, me gjitha të për efekt të këti procesi, po i citojmë sërisht, konkretisht prova nëmër 1 ka të bëjmë takimet elektorale që zhvillon të Partia Demokratike në qarkun e Vlorës, gjatë të cilave është qëdhuar me Kalashnikov drejt lokalit të mbështetëve të Partisë Demokratike në Vlorë. Kemi të bëjmë prova nëmër 2 ka të bëjmë kalzimin penal të datës 2-4-2021 kundrejt shtetasve Afrim Qëndro, nën kryetari i bashkisë Vlorë, Glodian Troci, drejtori i AŠK-s vendore Vlorë dhe Rion Osmanaj, drejtori i OSHE-s Vlorë. Prova nr. 3 dhe provat po themi vijuese kanë bëjnë me denoncime të vazhdueshme sa i përket shpërndarjes ose dhënies së ndihmave ushqimore nga ana e deputetëve të Partisë Socialiste, konkretisht zonja Vilma Bello, Vullnet Sinaj dhe Alket Hyseni, me qëllim ose me qëllime të pastra në vlerësimin tonë elektorale. Prova tjetër është vendimi i Këshillit Bashkiak Vlorë nr. 19 datë 25/2/2021 për dhënien e kredive me kredive të buta nga ana e Bashkisë Vlorë në një periudhë që kjo ishte ndaluar nga neni 91 kodit zgjedhor dhe vendimi nr. 9/2020 pasi ishim në periudhën 4 muaj përpara zgjedhjeve. Prova tjera kanë bënë me tre vendime të Këshillit të Ministrave, të cilat siç janë
janë relatuar edhe në seancat e mëhershme kanë krijuar përfitime të dukshme për kategori të caktuara shoqërore. Prova tjetër ka të bëjë me prova numër 10 ka të bëjë në fakt me përdorimin e Pallatit të Kulturës për qëllime elektorale, e ndaluar në vlerësimin tonë nga Koti Zgjedhor dhe vendimi numër 9/2020 duke qenë se është aset publik. Prova tjetër kanë të bëjnë me dhënat zyrtare nga Instituti Statistika për punësimet në sektorin publik në tremurin e 3 dhe të 4 të vitit 2020. Prova numër 13 ka të bëjnë me tolonat e naftës që janë shpëndar për fermerët vetëm një dit për para zgjedhjeve në qarkun e Vlorës nga Drejtoria Rajonale e Bujqësisë. Prova numër 14 ka të bëjë me raportin paraprak të OSB-s, ku kemi konstatuar disa gjetje që mbështesin në fakt pretendimet e Partisë Demokratike. Prova numër 15 ka të bëjë me materiale foto dhe video të deputetit Alket Hyseni duke shpërndar leje legalizimin e aktivitete publike në krah të drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lame. Prova numër 16 ka të bëjë me materiale foto dhe video të publikuar në faqen zyrtare të kandidatit për deputet dhe deputetit Vullnet Sinaj. Mirë, kemi qenë drejt për drejt me kasë diskutohet për qarkun e Vlorës, po kështu kemi përquar pak më pare dhe një sër informacione shkryesore të edicionit lajmeve në News 24, si kurse kemi qenë bashkë në lidhjet e drejt për drejta. Në balkanweb.com ju mund gjeni çdo informacion tjetër nga vendi dhe rajoni, por gjithashtu mund të na ndiqni edhe përmes live streamit apo në kanalin ton zyrtar në YouTube News 24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, pas pak do t'jeni në shoqërinë e kolegës së Visa Ahmetin në emisionin me zemër të hapur.